Pa sa vërvejtas? Kam pëlqim, pëlqen si vajz. Magi po e shoh që nuk funksionon. Ma shumë se pëlqim që kam e shoh që s'funksionon me magin, sepse nuk përshtatmi, shkurt e shkurt. Ki pëlqim si vajz, të pëlqen si vajz, por nuk të pëlqen me pas afër. Falë. Pëlqen si vajz, por nuk je shumë i qartë, Mërkim. Nuk na përputhen karakterët. Nuk funksionon. S'funksionon. Nuk përputhen karakterët, okej. Magi. Përshëndetja, Pet. Po get, kam e folë edhe kësa i rrëdhe, kam u mshelë gjithë dosen. Falëndirit i thonë Mërgimit për kohën që e ka je për mu. Normal që nuk funksionan për derisa e ki pos pëlqimin pe fillimit për juve. Nuk ka bitna, se e kom po atë pëlqim, po nuk që ditna për Mërgimit, se kjo zakonisht të në shësy gjithë ka. Nuk është në i farë që dije, ko qef me posë rrëth e rrëth femna, e ku morë vesh. Pëlqem nuk kam o për Mërgimin, jom shoku për në gjorjen që ka ndodhë për një moment shtratë me dikan tjetër, edhe më ka ndodhë për asyve. E ku më përjetu pak, më ka dhim fokti që ku që kanë për adikujnë a mi thonë që më pëlqen, që me bon, është personi tjetër juve që vazhdo në më thonë faliqit, apo e kupten? Edhe që atë moment... Pra ke marrë këshilla për juvet, lidhja me Mërgimin. Normal, se veç pak unë jam të full, u krytim a ju të rrësh, e di që ki që mu përmen në prajmë, të hozëmën. Edhe e ku marrë si këshill, faliqit, oke, e ku më kuptu që gjithë të tim janë jenë kona shtati, për po, kure me nëjë sëtë, s'ku më bokur farë loj gjithë, jam krenore për vetën. Tjetër, s'kam tjetër që më thonë, u kry, përfundaj si histori. O kote. Big buzz. Ardisa. U kry, po get. Faleminderit Magi shumë. Ardisa, bëmë folë. Hajde juve. Sa për pjesën që i kanë dhënë këshilla, ka ardhë, ka folë me mu, i kanë dhënë këshilla, edhe ja kanë dhënë sinqerisht këshillat, sepse ndërkohë që Magi ka pas raportin me Mërgimin, juve s'ka ndërhyrë kurrë. Normal, se ke këshiru me sy. Më ka thënë, tashi se qa kam pas unë, se qa kam pas unë. Rëndësit ka që ty s'të kam ndërhyrë. Rëndësit ko që ty s'të kam cënu pëlqimin. Dhe nëse aj pëlqim, po aj raport do ishte prap në të njëjtë mënyrë, juvi prap nuk do ishte e përfshirë. Ja kam dhënë këshillat, i kam thënë që ose donë që ti, jo vetëm e mërgonë, po me gjithë këndë, duhet flasësh pak më qetë, duhet flasësh pak më mirë, të atërheqësh pak më shumë me fjalë, me butësi, si gjdo femër. A kanë qenë sinqerta këto këshilla juve? Si? A i ke pasë sinqerta këto këshilla? Shumë të sinqerta, dhe po e them prapë, juvi nuk kanë ndërhyrë në raportin e tyre, kur e kanë pasë raportin. Ka qenë distanca mes tyre, ka qenë mbi një avë distanë që kanë pasë largim, unë nuk kam qenë e shfaqur në momentin kër unë i kam dhënë këshillën. Edhe nëse ajo këshillë e imja, gjëse do këta kishte vënë praktik Magi, edhe në qëse ajo raport mes Magit edhe Mërgos do kishte funksionu, unë nuk do isha prape përfshirë në këtë mes. A dipëse unë s'kom bo praktik? Kaq? Se e ke bo ti, edhe ta është jepë praktik. Tani, unë është pjesa ime, e pjesa jo të zë, e ta është e kompizime. Me qëpallë? Ti e lunë shumë bukur. Qëtësi, banor, ju lutëm. Sepse këtu meren pëlqimet si martesa, meren si fejesa, meren si gjëra shumë konkrete, kuptan edhe nuk e kuptoj që ka këtu për të zmalu ka shumë vret bardhi nga studio, si kur bardhi ka pas martesën mu 10 vjeqare dhe për i djek shumë, dhe për që ka qenë tjesht një pëlqim edhe unë, edhe unë, edhe unë kam një muaj që unë i kam thënë shok, po gjëllim të është më dhe praja, shok, tu që nuk e kuptoj. Lani to e gore, se më gjëllim. Ok, juve, ok. Gjëkot, një pëlqim, një ndjenjë, gjëkot të pa, një afirmitet, jetu, e të mërshme. Juve të lutëm, e kemi kry temën të ndë, Magi, jetu shumë fjallë që atë të në kosë. Po thotë për bordën, normal që i dhemë se edhe mu më ka dhimë, burë më mrajt e urej, zdimo, me prej kërubin e këshyra tjetër nuk këgjëllim të modhe.
Që kjo është? Është normalja me pas... Me pas gënjime, sepse keni... Mu që këta dy rrinë bashkë, mu më kallim më mrej, mu më thonë, nuk e këqyri, e respektoj, e i shkon shtrat valoj, mu dhe pelu më shumë fleç. Veç pak, edhe kur jo morë më fillim, ku më thonë, unë e luj fleç, unë e kom posë për këtë zojnë këto, është lojtoria me fleç, që më duhet në smajon. Hajde duhet dhe vide dhe njerë. Lutna. Hajde, Katerina. Unë du da njës nga Magi, du të se Magi që është shumë e fort të kjo situatë që është tukalu. Dje më ka thënë diçka që jam gabim, kam qënë gabim, i kam thënë asë njerë mos i merë gjona që të të tjere që ti të ndirë se gabim, në që se ke ndje me e bë, mos e merë fare si gabim, do njerë ne kur si jemi të sinqert me vetën kryojnë këto situatë që është të ndodhë sot, në që se... Mendoj edhe mërgimi dhe juve do ishin më të sinqert me veten e tyre, do ishte më e bukur, e sot nuk do ishim këtu ku jemi sot. Sa bukur flet me ju. Edhe të du shumë. Tozëm. Edhe mos u mërzit. Okej. Në rregull, Katerina, Arba po. Pyetja më ja bëj juvet. Mirë juve, e kena kuptu se